Rikthehet pas 70 vjetësh në qytetin e Korçës opereta e parë skenike Agimi, kështu ka zgjedhur Chelsea Parin aktiviteti Festivali i Muzikës Internacionale, katër mbrëmje të dedikuara për të përcjellë tek publiku korçar dhe më gjerë muzikën e kultivuar me emrat më në zot skenës lirike. Të vesh në skenë, të marrësh përsipër të vesh në skenë një operet dhe them që është gati e pamundur. Me shumë vullnet dhe në ratë të parë, me dy bashkëpunëtor të shkëlqyer, bashkëpunëtori letrar, Aleksi Sulioti, edhe bashkëpunëtorin muzikor që është Jusi, ato arritën dy djemë të ri ta marrin këtë vepër nga pluri dhe ta nxjerrin në ditët e sotme. Festivali Mik Festivali është konceptuar me një shtrirje më të gjerë, jo vetëm gjeografike, duke shtektuar edhe në rrethinat e qarkut të Korçës, por të përcillet përmes formës së tij klasike, duke shtuar element argëtues, një gërshetim të artit me zbrezash. Doja që ta filloja Mik Festival pikërisht me këtë tregim muzikor dhe digital që do bëj Red Radoja në teatrin Andoza Koçajupi. Për ta vazhduar me një trio që vjen nga Maqedonia e Veriut. Ne mbyllim festivalin me një, do thaj, një koncert që bëhet në orën 12, një koncert i cili është për çdo familje, është për gjyshrit, është për fëmijët, është për gjithë ato që kalojnë në vosk të kopuj dhe do ndjejnë pikërisht atë aromën e arjeve antike. Mik Festival i kthyer tashmë në një tradit prej më shumë se 7 vjetësh do të rrugtoj nga data 11 deri me datë 14 korrik. Ashtu si në edicionet e mëparshme, edhe këtë vit ai do të hap dyert për të pritur falas të gjithë ardhësit e qytetit juglindor.